Hisen Tahiri është emri i përveçëm tani përsa u përket picave në botë dhe nuk është se është më i miri vetëm në tetove dhe pse është tetovar. Në fakt, ne si kemi provuar picat e ti, po e kemi lënë që emisionin e arshëm ta bëjmë në kushte ku mund të gatuaj një pizë për ne dhe ta shijojmë në fund pse jo. E kemi tëftuar sot dhe do flasim rreth kampionateve, garave të cilat i ka bërë, që do t'i bëjë në të ardhmen, që i ka fituar dhe që do t'i fitoj. Hisen, mirëserdhe. Mirë se u gjeta dhe faleminderit për ftesën. Unë shoh këtu shumë fitore të cilat ti ke pasur, por më e rëndësishme është kjo më e madhja e cila është në fund që e fitove. E përjetove shumë, ishte interesant, apo ishte shumë çmim i rëndësishëm për ty? Them drejtën po, është një nga çmimet më të rëndësishme që e kam fitu. Është vendi i tretë ku garus nga e gjithë bota dhe kam marrë një çmim që besoj ende në Maqedoni nuk ka arritur dokush. Askush, po e kam sy ata kullin që edhe brezat e arshëm të shpresojnë për vendet mira, pse jo edhe vendet e para. Edhe në fakt, jo vetëm në Maqedoni, po kur jemi te ky kampionat, më ke thënë që diku 600 konkurues ka pasur? 600, këtë vit ishin afër 600 konkurent, dhe gjitha ndahen se ka kategori të ndryshme, por në çdo kategori ke konkurencë të fortë dhe e njëjta është numër të madh konkurentë në çdo kategori. Kishe emocionave. Po, normal, ato emocionet janë çdo herë. Është punë si do dali, si do prezentohesh, si do e bësh picën dhe pastaj është fundi si do e pranojnë gjyqtarët picën tënde, si do e vlerësojnë. Ajo është gjë më e rëndësishme. Po kam dalë shumë mirë në këtë kampionat, përveç vendit tretë në këtë kategori që e kam marrë, në pizza dhe një birë që është desh të kombinoj, po ashtu vendin e katërt e kam në pizza desert, dhe vendin e pestë jemi bashkë me kolegun tim, Shef Rufi Shabani, në vendin e pestë jemi në pizza due, që logaritët ose pizza 4 mani, pizza 4 dorë në italisht, që njëri është shef kuzhine dhe tjetëri është pizza shef dhe aty bëjmë diçka një kombinim të bukur, aty jemi vlerësuar në vendin e 5 dhe shpresim vitin e arshëm në mungon vetëm vendi i pare dhe i diti. Në fakt me Rufi Shabanin në jemi në kontakt dhe së shpeti do jetë edhe ai pjesë e pas ditës, sepse për arsye shumë personale nuk kishte mundësi që të ishte. Por, ky lloj kampionati që është pizza dhe birë. Tani ta sqarojmë dilemën. Me çka shkon më shumë pizza? Pizza në përgjithësi, kështu një pyetje për pizza dashësit. Po, do të thonë varet çka përdorim produktet, ingredientët, ti themi, në pizzë dhe mund të kombinohet edhe pija. Po, zakonisht, më shumë shkon unë për vete, kisha preferuar me verë. Por, kjo kategori ishte e pa tjetër sushme që të kombinohet me një birë dhe unë mundova të i përshtatem produkte që i shkojnë edhe birës që e kam zgjedhur po ashtu vetë. Nuk është kjo fitoria, kjo është më e madhja, po ke pasur dhe çmimet e tjera të cilat ne kemi këtu. Mund të na flasim për se cilin prej tyre. Këto i bie që janë më të rëndësishmit. Deri më tani. Deri më tani, po. Ajo që është e para, ndaj është vendi i parë në Serbi, bëhet fjalë para 2 viteve. Ishte kampionat pashtu për pizza dhe u shpërbleva me vendin e parë në kategorin pizza kreativa. Pra, gjithë shka duhet bësh kryojsh një pizza tënde, po. E ti qka shpike? Qar pizza shpike? Aty ishte një pizza bianca, ti themi, me mozzarella, pa sos domatesh, po. Me asparagus, me tartuf, edhe me kaviar nga mjalta. Kjo gjyrat të shtrejte. Të shrejta, po, edhe emrin e ka luxury vegetariana. Vendi i tretë është në Bulgari, Sofia, po ashtu para 2 viteve, pra 2022 që ka qenë vitin ku kam filluar trofet, 2023 që ishë një vit që... Kulmi? Jon, kalova pa trofe, po ishte viti që motivoj më shumë për 2024 të filluar me një trofe shumë të rëndësishëm, si që ishte në Rimini. Në Sofia, po ashtu, në pizza klasika, kam vendin e tretë dhe e fundit është në Rimini. Dhe më e rëndësishmja, deri tani, për vitin e arshëm, shpresojmë vendit e para. Lartë më lartë. Këtu mbrapa është momenti kur ti ke marrë, kur ta therasin emrin, apo jo? Si ishte ai momenti? E prisje?
Jo, të them drejtën, fillimisht nuk reagova, shikova tjerët. Mos është, a e dëgjova mirë emrin tim, sepse ka shumë konkurent aty dhe pastaj kur dalë shikot edhe nga video ai veprimi që isha i emocionuar, normal, se nga gjitha ato konkurente dhe shumë italian pjesëmarrës, dalësh në vend tretë është një ndjenjë shumë e mirë. Edhe besoj se nuk do ju zhgënjej asnjëherë për prezentimin tim në kampionate botërore. Në fakt, të tovarët kove të fundit, jo kove të fundit, po kanë qenë të njohur për byreket që kanë bërë, kove të fundit kanë filluar me picat, sa i përket gastronomis, të tova, gostivari, janë vendet të cilat kanë qef të hanë mirë, edhe ka mes tyre dhe djem të cilat gatuajnë mirë, si që edhe ti. Dhe nuk e di, në traditën tonë nuk është se meshkujt kanë gatuar në shtëpi apo jo. Ndoshta në shtëpi jo, po kështu po ta marrim siç e cekët, me kohë, jo vetëm me byreqi, po edhe me ëmbëlsira, njihen tetovarët, do të thonë fshatrat e Tetovës që kanë mbajtur pjesët e Kroacisë, Serbisë në kohën i Jugosllavisë. Pra që edhe sot e kësaj dite po të shkosh nëpër Bregdet në Kroaci, ke shumë tetovarë që kanë restorante, hotele, tash ëmbëltare janë zhvillu. Pra, kjo shkon ndoshta edhe nga tradita, edhe nga unë që e kam fillu si shumë i ri këtë punë. Dhe besoj... Me cilën ambicje ke filluar? Ambicje, dhe më thonë, kam qenë shumë moshe re. Për që i ta provojsh vetën apo si? Jo, kjo është kriju vetë vetë ju, se kam filluar nga pjesë e shërbimit, kur kam qenë shumë i ri dhe ndoshta atë nuk është se kam dashu shumë, ose kam qenë shumë i apasionuar pas gastronomis, por me kalimin e kohës ta shubon më afer 15-16 vite, që jam në gastronomi dhe i kam kalu gjitha sferat, dhe më shumë më tërhek pjesë e kuzhinës, pra aty është kreativiteti, gjithçka që nga aty fillon. Ama pizza ngelet mjeshtëria jote? Me pizza, po, pa tjetër, pizza është mjeshtëria ime që e kam filluar më vonë nga gjithat dhe kam arritur sukseset mira deri më tani. Do flasim për pizzat, mendoj që ne shqiptarët përgjithësi duam pizzat, dhe ti e di më mirë këta, po ja. Ti e fanë si pizzave? Se zakonisht këto mjeshtri i byreqeve, për shembull, ose i pizzave, nuk i konsumojnë. Ti i konsumon? Me raste, normal tash. Pizza është, si që e kam cek edhe disa herë në emisione tjera, që është gjë ushqimi më i lehtë që mund bish kontakt, pa tjetër që i konsumoj, po tash ndoshta me kalimin e kohës edhe mund të them zgjedh më shumë, ose jam kritik në gjë që bëj porosi, edhe ndaj tek vetë jam autokritik, po edhe tek tjerët, edhe e provoj po me atësyrin kritik, ndoshta si që thonë deformim profesional, pra, çdo gjë që... Ti si një mjeshtër i pizzave, i rekomandon pizzat, sa herë brenda javës, ndoshta duhet t'i konsumojmë ose brenda muajt, ka ndonjë sugjerim në këtë drejtim? Çdo gjë që hahet me kontrol, me mas, mund edhe çdo ditë konsumosh një copë pizza, jo një copë të madhe, pra, po të konsumosh, po ta marim shembull, nga ka lindur pizza ose pastat italianët, ato i kejtë gjithdo dit ose pizza ose pasta do hanë, po... Ama nuk janë të shëndosh italianët? Nuk janë, nuk njënë si po, po, nuk njënë si po, po të janë të shëndosh, po njënë... Po që mëronë sekreti që të hanë pizza dhe mësë? Sekreti që nuk mëse te pro, ajo është sekreti, gjithdo gjë që hanë, duhet kesh një limit, nuk duhet te pro atë asgjë. Po, më interesojnë këto që fituan kampionatin. Kishte italian mesin e tyre, se është pak interesante të shkosh në mesin e vendit të pizzave dhe një tetovar të fitoj vendat tje. Tash, po, 80-90% ishin fituasit italian, dhe unë nga Maqedonia kishte shumë pak vendet ndryshme që morën trofe. Pra, edhe në kategorinë time, në podium, kur i pash vendin e parë dhe dytë janë dy nga pizza shefat, generatës më tre në Itali, që njën generata e arë, që janë duke bën një ndryshim, një revolucion në Itali për pizza. Po t'i e shumë afër tyre, ama? Kjo më motivon që vitin e arshëm, ndoshta tentoj edhe vendin e parë, pse jo.
Vetëm mos shko në Itali, atje shko veç për gara, sepse na duhen mjeshtër pizzash të mirë. Këtu ne kemi të ekspozuar një pizzë, kjo është ajo që ti e ke bërë, apo? Kjo është po, kjo është e, që e kam marrë vendin e tretë me këtë pizzë, pra shihet pizza, servimi tek gjyqtarët dhe prapa janë birat që i kam zgjedhur për kombinimin e pizzës. Të gjitha këto i ke bërë vetë? Gjitha i janë bërë vetë. Po, normal me ndimën e shokve dhe dashamirëve të mi që i kam marrë dhe kemi provuar në para se të shkoj në turne. Aha, kjo... ti kështu i provon, mbledh dhe shokët? Normal, ti... ajo sigurisht ke shumë shokë. I kam marrë edhe dashamirë që janë të birave, edhe të pizzave, edhe të kombinimeve të ndryshme dhe kemi vendosur bashkë me ata që dua t'i falenderoj pa tjetër. Po, edhe... Ti nga kjo moment do ke shumë shokë, besoj. Shokë që do thonë mund të jem nga ata që do të provojnë pizzën. Po, pa tjetër, po... E kisha fjallën për këtë lloj pizze dhe besoj është një kombinim i mirë. Emisionin e arshëm, pa tjetër do e bëjmë me... Do bëj pizza dhe me këtë pizzën fituese do e keni në emision. Dhe me thonë ti e ushtron njëherë, të njëherë në pizzë, disa herë, se mund të mos dalë rezultati ashtu si e pre. Fiks. Ka proporcione fikse, masa fikse? Brumi, për shembull. Brumi, ato janë gjëra që dijem, po përbërësit janë gjëra që... A, do me thonë brumi nuk ndryshon, ka një ashtu? Jo, do me thonë gjërat bazë dijen të brumi, pastaj ju mund të ndryshoni, mund të përdorish, ka shumë lë mjellrash, ajo është kreativiteti jotë, shka përdor edhe shka nuk përdor. Kryesoria është, do me thonë, brumi, gjërat bazike është sasia e kripës, sasia e majas, që duhet përdoret jo e tepruar, edhe sasia e ujtë varet nga ty, po jo shumë mas të lartë të përdoret ose mas shumë të ullët. Pra këto janë gjërat bazike për pizzën dhe pase gjëra tjera, produkte që përdoren duhet të mendojnë mirë sepse duhet të kombinohet edhe me birën për këtë rast flas, për këtë kategori. Pase kemi kategorinë tjera që është pizza napoletana që për momentin është duke bë bum gjithë botën, dhe ajo i ka është në trashëgimin kulturore, botërore, jo vetëm italiane, që nuk guxon të ndryshohet aty as tipi i miellit, as sasia e ujit, as kripa, as salca që përdoret, gjathi mozzarella që e kanë ato të vendosur. Pra, nëse nuk e bën me ato produkte, nuk është 100% autentike napoletane. Ti një mirë llojet e miellit, tazam? Po, normal. Po, si ato janë gjëra bazike që duhet t'i kombinosh për të dalë një pizzë mirë, një brum i mirë, ti them. Mund të bëhet një pizzë në kushte shtëpiese, tani jam e sigurt që zonjat më tani ndjekin e në thonë, si bën ky djali këto? Po, pa tjetër, vetëm... Qka është më rëndësishme që të na dalë një pizzë si duhet në shtëpi? Unë për do kisha thënë kualiteti mjelit. Gjë më e rëndësishme për ta bërë një pizzë edhe në shtëpi, po edhe në pizzeri profesionale, domethënë në bizneset profesionale. Tipi miellit, pastaj gjëra tjera kombinohen dhe nuk besoj se është problem edhe për në shtëpi të bësh një pizzë mirë. Përdorni kreativitetin për përbërësit. Na i komento këto pizzat, kur i ke bërë, si i ke bërë? Po, kjo është një pizzë, sepse e kaloj. Okay. Kjo është një pizzë e bërë në shtëpi. E para ishte, faktikisht ishte në Belgjikë kur kam qenë, quhet pepperoni, pasi ka speca. Ka dy lloje të ndryshme që thirret. Pepperoni është në Amerikë që është me salami, po me sujuk djeks. Edhe pepperoni në Europë përdoret më shumë me speca, sepse peppers në anglisht po. Edhe kjo është një pizzë me dardhë. Kjo është me dardhë, është si pizza desert, unë i them, se edhe pse ka gjathna të përzirë, po janë, ka gjathna, pra, camembert dhe mozzarella, edhe gorgonzola, në falni, tre lloje gjathra që janë aty, kombinohet me dardhë, edhe në fund me mjaltë, edhe me bajame. Dhe më thonë, kjo hajtë pas pizzës. Mundet, një co, po, të servohet, pse jo. Është shumë. Është interesant një kombinim pizze me... Pem, që ti thua me ananas, jo se jo, thonë, italianët. Po ti pysësh italianët. Me cilat pem ke provuar të bësh deserte me pizza? Është një, po, me këtë që e kam fitu vendin e tretë në Sofia, Bulgari, ishte me bresaola ose proshut e vicit,
që e përdorin italianët, me mozzarella zdiskutohet pizza, pastaj bresaola edhe me fiç freskët. Po, fiçin e kam të adhuruar, kështu që interesant mund të tele. Edhe stracciatella, është si krem, ti themi krem djathi, edhe pse është pak më ndryshe që italianët e kanë specialitete dhe ata. Ky kombinim është fantastik edhe italianët e duan shumë, po vetëm tek ananas janë hidru, nuk e di pse, dhe nuk lejohet. Si pizza chef është, tash kam fillu, kam bë në Napoli, është bë që disa nga pizza chefat më të mirë napoletan, sepse nga aty ka lindur pizza dhe ato normal njën më shumëti në botë, kam bërë një pizza me ananas, janë dy nga dy ose tre shefa, po kanë marë atë shumë vëmendje, po edhe shumë kritika, sa që janë detyru brenda një muaj të largojnë nga menyja atë lëpice, sepse italianët janë jerë si trastuar, po fix, sepse është një tabu temë gjithë botën që ose është pizza me ananas, ose Hawaii pizza, si thiret. Ne kemi qefë pak t'i kombinojmë shijet këto gjërat, pizzat me gjithë shkaj bëjmë. Po, fix, më shumë këto rjedhin me ndojnë nga Shtetet e Bashkuara ose Amerika, ato janë që i ngarkojnë çdo gjë, çdo ushqim, çdo produkt. Ndërsa po ti shohësh ushqimet italiane janë shumë thjeshta, shumë bazike dhe shumë... Më duket ti respekton këtë traditë se thua që pica me sa më pak përbërës është... Fix, po. Më e mirë. Po. Ne shqiptarët kemi qefë kur qëkojmë të hamë pizë me gjitha. Zakonisht e porosisim të shpisë, ajo i përmbanë të gjithë përbërës. Po, pizë e shpisë, ajo i përmbanë të gjitha, po problemi është pasaj nuk mund të shiojsh asë njërën si që duhet, se ke shumë shijet ndryshme. Në që fëse vëndonë shumë produkte, ke shumë shijet ndryshme dhe asë njërën nuk e shion si që duhet, po vetëm do e hash, do e për ty, po pasaj... Pra, kur të hash një pizë ose një ushqim, duhet një gjë kryesore të bazosh. Për shembull, për mua është favorite pizza marinara, dhe aty po të shikosh... Marinara e qarë përmban, është një pizë shumë e thjeshtë, ke vetëm salcë domatesh, ke oregano, hurdër, edhe borsilok të freskët. Pra, nuk ka as gjatë, nuk ka as ndoj... proshut ose diçka tjetër, po të shion ajo, edhe vajulliri ka, normal, të shion ato kombinimi i hudrës, salsës domates edhe oreganës. Ti e fanë si kësaj, dhe me ta. Po, për mua, ja, edhe kjo është fotoja që e kam bënë në një turne, është shumë e thjeshtë, edhe shumë bazike, po të ashtë është këshu, duket shumë e lirë, shumë qip, ti themi, po. Që shokët e tu se kishin grënd të tovare, shokët e tovare, për shumë. Po, ndoshta nuk është ende e njohur, po të fillojnë të njohën në Itali, po të shkyshin gjdo loj pizzerie, ku shkon e kje pa tjetër, pizza marinara edhe margherita janë dy nga pizzat tradicionale që nuk ndryshojnë asë njerë. Edhe më të kërkuar, po. Për margherita njërë e di që... Margherita është numë një. Që të mos fëmijet e kam favorite këshu. E kërkojnë tjeshtësin ato. Po, pa tjetër, fëmijët ndojere të regojnë të vërtetën, ajo që ka është realiteti më i mirë, s'ka fjallë. Mund të thuat që pizza është një lloj arti, për derisa kërkon kreativitet? Të kërkojnë shpesh për shemull të gatuash për ndonjë familje, se kam parë ca video, nuk e di, a janë private tua? Ato janë private, po, se kam pasu familjarët e mi, që kam gatuar normal, se ende nuk është se kam një vend posaçëm për... Për t'i demonstruar aftësitë. Për klient, po, për edhe klient, do me thonë t'jetë si pjesë, si tip restoranti, e kemi në plan, po shpresim të realizohet së shpeti, po kam pasur familjarët e mi, sepse kam pas shumë kërkesa, edhe në kove të fundit filluan edhe t'i dronën të thonë, i ke vetëm fjallë, zdo nga bësh asë njerë pizza. Kjo ishte si shaka, po jo, ishte... Do më thënë, kam bërë për familjarët edhe e kam pëlqyë. Besoj se po, kam marë komplimentin nga më të mirë. Më intereson se me ndoj verdiktin në fund e sjellë nëna, ajo që të ka gatuar gjithë jetën, dhe që ti sigurisht i ke pëlqyër. Qka me ndonë nëna për pizzat që ti gatuan? A i ka provuar edhe komendit cili është? Kur merë pizza nga vende tjera, nuk pëlqyë. Si djalijem, nuk i bëna s'ka. Kjo është, do më thënë, komplimenti më i mirë, edhe komendi që s'ka nevoj për komend direkt, më thot, po, derisa fillon e zgjetë dhe shikon se kjo pizë zbën ose zbën ose ka mundësi për përmirësim, atërë një nga pizat më favorite i ka atë mijat. Favorite, veç nëna apo dhe... Gjithë familje, zdiskutohet.
Nëse do na duheshin disa këshilla në përgjithësi, neve që jemi konsumues të picave, ekzistojnë shumë mite në Itali në lidhje me mënyrën e konsumimit. Që hajt me pirun, hajt me pirun, hajt me ketchup pa ketchup, me salca pa salca. Cila do ishin këshilla që ti do na kishe bërë neve ndër konsumatorët shembull për të tjerët? Ose kur shkojmë në Itali mos na fyej në italiane. Me ketchup njihës, domethënë nuk e pranojnë. Edhe nuk është se shkon, jo vetëm se nuk e pranojnë, po edhe nuk shkon si shije. Po pa marr parasysh çfarë lloj pice merr. As me majonezë deri. As me jo, majonezi është jo se jo, nuk hin kombinacion as pa. Se kam fjalën që ne kur porosisim pica një herë mbas i kërkojmë këto dy përbërës. Po, është si tek neve përdoret shumë ketçapi zakonisht, fidhet mbi salcën e domates edhe prosciutto nëse pa marr parasysh me çka kemi po. Ndërsa pica me pirun nuk është se është krijuar si një mit se pica hahet vetëm me dorë dhe jo me pirun, por nuk do me thënë ajo se duhet hahet vetëm me dorë ose me pirun. Varet ti ambientin ku je, vendin që je dhe duhet përshtatesh me ata, po është fikse. Besoj që ka shumë djemë të interesuar të cilët kanë qefë që të merë me gastronomin, ndoshta janë moshën tënde, ndoshta më të vegjel, ndoshta kanë provuar që të futen kuzhinë, po ndoshta ka disa nëna të cilat kanë, si me thanë, nuk i lënë të eksperimentojnë. Cila është këshilla jote në lidhje me fëmijët të cilët duan të zbulojnë veten në kuzhinë? Në qofë se e donë një punë, në qofë se mendonë se e ndjenë nga mbrenda se mund të arrisë sukseset tuja, edhe pse je filestar, se çdo kush në fillim është një filestar, as kush nuk lind i ditur, ose është më njerë fitues, ose pa marë parasysh. Në që se e ndjenë nga brenda se e duan një punë, pa marë parasysh, a është kuzhinë, a është në sport, ose profesionet ndryshme, ti qëndrojnë derin fund, ti qëndrojnë besnik me këmë tokë, që mos fluturojmë shumë shpejt, dhe sukseset do vim pa tjetër, ndoshta për kohë gjatë, ndoshta për kohë shkurt, ajo nuk mbaret nga neve, po duhet një gjë që e bën, duhet ta bësh me gjithë zemër dhe ajo energjia do shpëndat edhe të tjetëri, pa tjetër. Do më të kretë të zemër asë sekretit, të energjia që ti e jep. Pa tjetër. Ti ashtë shumë energji në kur kendo një kampionat. Sa brumë arxonë, sa kilogram brumë? Përveç brumit edhe përvet arxonë, kilogram nga vetja, janë, me të vërtet, janë tre ditë, po ne, do në thonë, përgaditja është aqë intenzive, sa që nuk mund s'ke ko as të shqiesh mirë, as të bësh gjumë të rrashëm, as asgjë, se ke non stop presion, duhet çdo sistemim të kesh. Në qofë se një produkt mungon, se kur shkon atje tek prezentimi picës, ose për të bërë picën i ke vetëm 10 minuta, ndërsa ke marrë gjitha tru, ke bëjë gjitha sakrificë, dhe në fund në prezentim, në qofë se të mungon një produkti, nga jo e humbet turneon, shembu. Dhe është shumë lodhje, është shumë stresuse, po në fund gjithë shka ja vlenë, kur edhe pa marrë parësysh, ke fitu trofeës e jo, të pakëtën njofton shumë pizza shefa italian të njohur dhe nga ato më pëson shumë teknika ose një sugjerim të tajapet i do mësosh nga jo. Pra, këto kampionate janë të lodhshme, po edhe fiton shumë eksperiencë brenda atyre që për mu më kanë shërbet brenda viteve. Kjo është viti 4 që marë pjesë, pra 3 vite kam qenë pa fitore, pra vitin e 4. Kjo do me thënë pak durima. Po, edhe nuk duhet dorëzohesh asë njerë. Kjo është kryesore. Unë të përgëzoj për punën edhe uroj që vitin arshëm do marrësh pjesë sërish. Po, pa tjetër, jemi ekip ne, nuk jam vetëm mund që shkoj solo, të themi, jemi një ekip i madhë dhe duat t'i falenderoj gjithë ekipin e Macedonian Pizza Team e kemi ne si logo. Duhet t'i falenderoj që më përkrahin mua, po gjithë njëri tjetërin dhe jemi një ekip që them drejtën shumica edhe italian, po edhe nga vendet ndryshme në kanë dhënë komplimente si jemi të organizuar, nuk e lëmë njëri tjetërin në lasë, shtë i themi këshu, më fjalë më populore. Dhe besoj në që se gjenë njërës si vetja jute, që janë të apasionuar pas një profesioni, suksesi do jetë pa tjetër.
E të falenderojmë shumë për kohën që ndave dhe kur të keni kështu testime që bënin pizza gjithë ditën, naftoni. Do jemi ata që do t'i vërsojmë atë. Tash do kemë më të lehtë, besoj se do kemë më shumë njerëz për të provu dhe më shumë ideja. Faleminderit Isan, të urojmë suksese. Faleminderit edhe për juve dhe shihemi në emisione të tjera.